90 vjet janë shumë aktorët, atëherë koha e art. A kishte edhe bukuria pushtetin e vet? Me thënë të drejtën, është një dhuratë. Po kryesorja për aktorin nuk është bukuria. I thash tink, shumë po rrojmë. Po tha, po deshe ti Margarit hi kur dush, po unë e kam arkadal, kadal. Fshati juaj ka qenë pas për partizanët e plegosur. Ne këte e dim. I ndau rolet me një mend shuri, do të thoja, duke gjetur aktorët e karaktereve. Ishit vërtet aktore shumë të zgjedhura. Dimri fundit, dim të tanë, lufoj në malë. Jam e të vërtet e privilegjuar që sot të kem në një intervist ikonën e skenës të kinematografisë dhe të teatrit shqiptar, zonjën Margarita Xhepa, gjithmonë e bukur, gjithmonë fisnike, gjithmonë e talentuar, gjithmonë me zemër të mirë, ajo pa dyshim që ka vjedhur zemrat e të gjithë shqiptarve ku do ndodhen. Zemrat jo vetëm të një brezi cili pa tjetër ka jetuar çdo ditë me filmat e saj, për dhe të një brezi më të ri që i shikon me nostalgjia të filma dhe mundohet të kuptoj edhe të zbuloj më shumë nga mënyra, psikologjia, stili jetesës dhe morali apo edhe dogmat e asaj kohe. Zonjën Margarita, pa tjetër që e takojmë në një veçanësi të jetës së saj, në një okazion, në një momentum, do të quaja. Në 90 vjetorin e ditë lindjes së saj. Po diskutonim pak më herët se të fillonim këtë intervistë dhe thatë si kjo ditë lindje nuk kam përjetuar më herët. Pse? 90 vjet janë shumë. Sigurisht. Në këto 90 vjetë është dhe një punë e madhe, do thoja, një pasion i madhe. Po kur mendoj që arrita 90-at, kujtoj me dhimbje që më ka pikuar loti për njerëzit e mi të afërt që janë darë para kohë. Gjithashtu dhe kolegët e punës që dolën u larguan nga jeta pa dalë në pension, është dhimbshme. Po kjo është jeta. Dhimbja gërshetohet me gëzimin e punës, dhe në këtë gëzim të punës, sigurisht kryesorja është talenti, unë kam pas dhe pak fat. Duhet ta pranojmë dhe fatin, pas ka dhe fat. E them këtë se unë erdhe nga Lushja me 7 vjeçare. Edhe atje e kam filluar të, si themi ne, jam ngjitur për herë të parë në skenë, me poezinë e kam dashur. Nuk e kuptoja, nuk dija ta kuptoja rëndësinë e poezisë. Po thjesht më pëlqenin frazat e bukura. Dhe më thoshte Sofia Kushi, mësuesja ime e paharruar, e letërsisë, pse të pëlqen ty poezia? Unë nuk dija të thoja me këto fjalë që mund të them tani, që poezia është sinteza e artit, është muzikalitet, është mendim, është elegancë, çfarë nuk është poezia? Atëherë unë i thash, më pëlqenë se në i frashi poeti i madhë i lindjes, i thotë Shqipëris o nëna ime. O, sa bukur, tha, Shqipëri o nëna ime. Dhe nuk e mendoja në kino të artëme, ndo gjëroja një film si i qesh koncertin në vitin në 36. Se në Lushja, ishte historia që kemi shkun në Lushja. Ka qenë atëherë ca rregulli që më doli bursa për në liceun artistik, edhe ishte një gëzim i madh, sepse artisti do kulturë, edhe unë nuk dija kush ishte mirë. Me gjeni jo të dija Shakespeare-in, që do të luja 5 herë në veprat e tij. Kështu që erdha në liceun artistik, fati i madh, që
tregoj një rrugë të madhe për jetën time, qëlloj në zhuri regjizori I teatrit popullor atere, Pandistillu. A ishte një korçar Ardashës, kishe marru dhe shkollën në Romani, edhe kishe një intuit të shkëllqyër. A I sa më pa, unë dy poezi kisha, për të bindur në atë emocionin, që ndorë regjizorët, më dha një ushtrim. Se që duka të atë ushtrimin nuk e bërëm keq, jam busha mëndje, si dhe themë, dhe një ubind që kjo ka një emocion, edhe me dorë trokiti kur baroj, se ishe një akuzë aty që unë edhe uskuqa, edhe më put loti, se mu akuzuan për një gjenë ushtrim që nuk e kisha bërë. Dhe unë e mbrojta vetën, e duke mbrojta vetën të regova dhe nervin. Kjo I përqeu regjizori. Kjo ishte momenti kthesës? Po, I përqeu regjizori dhe më tha, më prit në koridor se edhe pak mbarojmë. E prita, doli, më vuri një dorë të ngrotë si pe babaj në supë dhe më tha, nesër, do të vish në teatrin popullor se me bashkë me drejtorin kemi diçka për të thëmë. Më priti regjizori një shkodran, shkrimtari e shkëllqyer Kol Jakova, më priti me busqeshe dhe regjizori I tha, Drejtor, këtë vajzë e kam parë dje në provim, lecenu artistik, do të marim në teatr, se kishin nevoj për një vajzë të re. Unë u shastisa. Në fakt, edhe unë tani që e dëgjoj, mendoj si ka mundësi që një riut t'i ofrohet një dhurat e tjil. Një dhurat e tjil u shastisa, sepse unë vija nga I familje te për e varfër, kur erdha në Tiranë, as valigjes kisha. Bajta në cilë arstik, bërë dy orë të para, erdhan të artë dhe mu dha roli parë. Pandistillu. Ishte një pjesë, kishin filluar, një pjesë. Ishte një pjesë e Boris Lavranjevit, Zëri Amerikës. Ishte një rol me dy episode, por roli kishe gjendje emocionale që I jep mundësi aktorit të shpërfaqet. Teatri është pa tjetër një ndjesi shumë e fort. Ke publikun aty, ndjen duar të rokitjet, edhe emocioni është I jetueshëm aty për aty. Po filmi është një tjetër magji, sepse ti komunikon me portret, kamera është ajo që të gjithë e dim, dhe filmi shkon tek të gjithë, nuk është vetëm një skenë teatri. Si kalove në film? Unë I dua të dyja, teatrin, edhe filmin me teatrin sigurisht kam filluar, po dhe filmin e dua. Vetëm kanë një ndryshim, rruga për të punuar një rol është e njëjta gjë, por që filmi ka magjinë e vetë, sepse kamerën e ke këtu afër, e do t'jesh sa më natyrshëm. Kurse teatrin e ke larkë, do ka të drejtë të dëgjoj dhe rada 22, dhe është me e ngarkuar. Roli parë në film, I dritë shpirtit atje ku është, Regjizori madh Krishtaj Gdhamo, I cili bëri filmin e parë shqiptar kino studio, basi erdi nga studimet nga Ungaria, me besoj rolin e parë. Pruri rolet e tjera, mësaj. Filova me rolet me dy regjizorët, Ibrahim Muqo edhe Krishtaj Kmitra, që më kam bërë 4 role me ata, jo toke për gjakur, një vajzë një djale, apasionata, e një tjetër, dimri fundit. Mos luaj, të lutem. Po erdi drejka, more Artur. Po kam një orë që jam kështuar këtu. Jam duke se erdi tatë, po t'i gjoj hapat. Si ishte jeta e një aktori e një aktore e në atë kohë? Aktorët, atëre koha e artë. A do të vim me ajo kohë? Pse? Të gjithë vinim nga grupe diletante. Kishëra nga Shkodra në teatër, nga Korça, nga Fjeri. Nga Lushja, isha unë dhe Ilija Shyti. Erdhe me dëshirë, jo vetëm për të marrë një rokë për tjetuar, sigurisht, po erdhe me pasion. Për të bërë artë. Pasion për të artë, për artin. Dhe punoheshe me një, o Zotë, me dashurit madhe, me përkushtim, me thjeshtësi, pa pretendime. Me një rokë që kemi marrë në teatër, Zdo film që kemë unë përshamë në kone, Monizimi kam bërë 32, edhe 8 tani 20 filme, atërë s'kemi marë asë një pare, veç më rogë në teatrë, gjithë aktorët, të gjithë, pa përjashtim, gratis, zdo gjithë gratis.
E pa besueshme ta mendosh edhe figurantët që vinin. Në një kohë kapitalizmi. Edhe po, edhe figurantët që vinin, çdo gjë ishte gratis. Këtë punë ju i dini më mirë. Kështu si po dëgjoj mirë më duket, po ku e di unë shkretë? A ka në një rol të veçantë i cili ju ka shqetsuar, ju ka munduar, keni jetuar me të për një kohë të gjatë dhe ju ka ndikuar edhe shpirtërisht, pra një rol i rënd, i vështirë, apo një rol të jetë emocionues edhe për ju, si Margarit? Çdo rol me ka dhenë knaqësi, çdo rol me ka dhenë lodhje, mundime të papritura, të papritura dhe për jetën. Që më kanë ndonë si ndodhin, gjatë gjërime dhe aksidente, kështu. Po edhe knajsi, do të thoja, edhe të dashura shumë. Por aktori, çdo rol, i themi neve, i bën izmetin e vetë, me thënë kujdesin e vetë. Ka role që janë të shkruara bukra nga shkrimtari, nga skenaristi, që i japin mundësi aktorit, po ka role që janë aktori e ndihmon rolin, më thënë që e zmadhon, më thënë e evidenton më bukur me emocionin e tia, me anën e jashtë, me plastikën. Mundime ka, pa tjetër. Sepse arti ka majat e larta, duhet të gërmojmë, të kërkojmë vazhdimisht për të gjetë atë më të bukurën. Nga ana tjetër, zonja Margarita, po flasim për të bukurën. Ju jeni absolutisht një ndër portretet më të bukura të kinematografisë shqiptare. A kishte edhe kjo një ndikim? A kishte edhe bukuria pushtetin e vet, siç e ka pasur çdo kohë, në fakt? Është një plus kur këngëtari, aktori, kushdo në jetë, janë kur ka edhe paraqitjen, është e këndshme. Me thënë të drejtën, është një dhuratë. Po kryesoria për aktorin nuk është bukuria. Është bukuria e talentit, edhe mbi të gjitha e punës. Sepse puna zmadhon talentin. Sepse çdo rol ka të veçantën e vet. Nuk mund të bëhen role të gjitha një lloj. Dhe kjo ka qenë meraku im deri në 40 vjeç kam luajt vajzat. Po. Pas 40 vjetëve fillon nënat. Nënat tona të mira, nënat tona që keni shkuar role nëna. Të sakrificës, të durimit jashtëzakonshëm. Të veçanta. Edhe jam, kam pasë merakun e madhë të gjej të veçantën, jo vetëm nga ana e brendshme, po dhe nga ana e jashme, ndosha edhe në një rol, edhe një erashk më duheshe për të plotësuar figurën time, si Luiza Miller, përsa më, ose një shami, ki duhet ta lidhja ashtu si që lidhin në nëna tona, për të plotësuar figurën. Lëndot? Kam frikor, babam. Kam frikë se mos të zotë ajo binaja e zezë. Si t'ja bëjmë? Po ku e gjetë të gjanëm të vinë në këtë kodë vështirë, nuk pishtë e puna, si? Po ku të dim ne o gjëgja që të bënë dhe gjithë këtë qëmë? Dua të ndajnë pak tek një ndër filmat ikon të kinematografisë shqiptare, si që është koncert në vitin 1936, ju e përmendot në fillim të intervistës, sepse në për ato baltovinat e Lushnjës, si pas skenarit edhe të Kiqo Blushe dhe Mitër Shuteriqit, ndodhnin ato ndodhi, të cilat ne kur i shojmë na bëjnë të qeshim, janë të treguara me një humor shumë të hollë, karakteret po ashtu janë shumë të gjetur, aktorët secili ka bërë më të mirën në regjizurën e Kumbaros, Sajmir Kumbaros. Kur e shoh atë film në fakt, më duket sikur po shoh një komedi italiane apo një komedi çfarë do në kinematografinë europiane. Ja pra që arti ynë ishte në të njëjtë nivel me artin ndërkombëtar në ato vite. Cili është komenti juaj për atë film, për rolin tuaj, për angazhimin tuaj, për prapaskenën, për ato gjëra që ne nuk i dim? Ajo është suksesi i parë, skenari, si i themi ne kur ke brumë, ke mjell të mirë, bëhet të kulaqi mirë. Ajo ishte kryesoria suksesi i parë që
regjizori saj Mirë Kombare e zgjodhi këtë, plus vetë regjizori, i ndau rolet me një mend shuri, do të thoja, duke gjetur aktorët e karaktereve. Sepse karakteret ishte vetë këndisura. Plus pasaj, a i gjeti aktorin më të përshat duke marrë, që nga Berderendika, nga Berderia, për të kalosh këshu. Edhe një vajzë koriste për shumë për të përfaqësuar të madhen të paruar të Ftatashkon, këngëtaren ton të shkëlqyer që la vjenën aty dhe erdhi të këndoj këngën tonë shqiptare bashkë me Lola Gjokun, pianistin e paharruar. Unë kam qenë bashkëtëtare me Lola Gjokun dhe i mbaja mend edhe kokën kur e lëvizte aty duke i rënë pianos dhe duke parë këngëtarin. E kam parasysh atë figurën e të madhe së Lola Gjoka. Është punuar me një dashuri të jashtëzakonshme në një qytet të vogël siç ishte Libova. Ndihmuam njëri tjetrin, por ai regjizori sa Mirë Kombare me atë humorin e tij të bukur, edhe më thënë na lidhte edhe të lirshëm, çdo gjë që bjerë se dhe aktori bjerë të fantazinë e vet. Edhe doli ai film që njerëzit e shikojnë. Unë e shikoj sot me shumë nostalgji. Dhe më shijon shumë si film. Erdi vakti të bëjmë ndër të lalëve, e jo bile di e rezëve, o gjemo. Është rrugë gjatë, dimër. Gjermani është në përkam dhe djali nuk e ka të letë. Dimri fundit është po ashtu një tjetër film ikon. Ishte vështirë të gjyroje në atë borën e madhe, ku ato këmbët ju shkon të bora deri në gjuhë. Ishit vërtet aktore shumë të zgjedhura. Dimri fundit, dim të tanë, luftoj në male. Edhe muzikën e ka të bukur. Shumë të bukur. Kur e ka marrë atë skenar, më pëlqeu sepse kishte pak fjalë dhe shumë veprim. Por nuk do vjej, vendosët mos shkoja. Bashorti im, se fëmiti kisha, dhjem ti kisha të vegjit, do t'i lija 2 muaj, se kemi ndajnë 2 muaj në darë të Korçës. Edhe kush do t'i shërbende? Edhe im shoj të shkosh ta. Jo, i thash, po e pash ke roli të pëlqeu, ta. Po më pëlqeu, thash, po ko dhjem, po i që do bani, thash, në këtë dimër të ftohtë, janar shkurt. Unë nuk e li ati më shokin edhe në rast të qumshit, se ishte pak me tension të lartë, e ruaja. Jo, do shkosh edhe, edhe regjizorët i bërë një lutje, jo, e kam thënë Margaritës së vej. Pre ti e kam këtë film, më dhurat. Ashtu, dhurat. Se në më vinde kej të lija djevët në atë dimër. Shkum në atë dëbor, djetë ajo, atë është i dëbora, deri në gju. Nuk kemi gjyruar vetëm aty në oborin e, ti ishte aty qëndra e dardhës, Po në kodrat e darë dhe ki dëbora ati ishe deri një gjuhë për vështirësit që për të gjetur qerdhen e partizanëve. Që morëm partizanën e plagosur, lamë vajzën aty në vend partizanën dhe i quam bukë, i quam veshje, qarape, aty në nëna tona. Se ky është një tregimi bukur i Anastas Kondos, gratë e shatit. Aty është marrë dhe është bërë skenarë, vështirësi ka pasur, po kalohet me dashuri, me dardharet aty, se janë ato dardharet, kryesora ato në prinë aty, sa që unë, kur të rëshkisim aty, e kapa nga mesi, se thas, do thynë e kra. me shumë dashuri, me atë të ftohtë, po me atë dashuri, me atë na erdhi aty dhe Krista i dha, më ndihmoi se këto, dy regjizorët e kishin filmin e tyre të parë. E shofin njerëzit me kënaqësi. Po, e shohin me kënaqësi, ashtu është. Me shifra, me numra, me rrugë që nuk shpira të kudo e me qenë ato. Amande, më lërë këtë mundet, ka ditë mesër. Është mesi në nësë përbaj mi gazi botës. Do me thënë të lëmë, he? Me, të lëshë. Mirë, po e lë. Po të theme dhe ato që është evo. A i që në fillim nuk ka patur shumë qef të shkoj atje, po ti ngule kam. A, fillove dhe ti të shti. Ta kam thënë dhe herë të mos a krepisht në djalit. E dhe se që Ndalim të një tjetër film, Apasionata, një film i cili vjen tamam si një romancë, si një romancë kudo në botë. Aktorët janë të mrekullueshëm dhe aty ju luani rolin asaj që thatë pak më herët, nënat. Një nënë, kemi shumë figura nënash. Një nënë e përkujdesur deri në fund për djalin e vetë, e dhemshur që familja e saj tjetë e bashkuar, që të ultonet e bashkëshortit kur ai nervozohet në njëherë. Si e kujton atë rol? Po, ishim me partner Kadri Roshin, aktorin e madh. Djalin ishte Kastriot Çavushi.
meraku i nëna vetë, ju e dini që të ven, të shkollohen në radhë të parë fëmijët, edhe mundohet të bëj të zbusin burrin e saj, sepse ai thot vej këtu edhe kjo, të vej djali atje ku e ndjen. Me thënë, ajo kujdesi, duke marr kraun e burrit, po nga ana saj, duke qetësuar dhe djalin. Dhe arrim të plotësohet ai dëshira e djalit. Kjo ishte kryesorja. Dhe njëta gjë, do më thënë njëti rol i një tjetër nëne, po ashtu të kujdesur është tek Dora Ngroht. A, ba, ba, ba. Dora Ngroht është një film, do të thoja, jo vetëm skenari që më preku shumë, po është një punë e shkëllqyër dhe kujtim qashkut, një regjizori më banëshur elegant, me partner Reshat Erbanën që bëri një rol brillant, do të thoja. Kjo nënë që mund të themi nuk është mund t'je një rast i para, po e dytë, ka disa raste që në jetë ndodhin që mbeten gratë me një fëmijë jetim për arsye të ndryshme dhe që krijon familjen e dytë, po krijon ato pasaj divergjencat, dhimja e nënës që do dhe këtë djalë të trajtoj burri i dytë. Ndjen ato, dilema ishte drama e kësaj grua, e kësaj nëne. Në drejtën, edhe kam një kujtim shumë të bukur, duke dalë nga teatri, më prishte një nën, një grua, e shoqëruan me një shoqe, ke sheshi Skënderbeu. Kam një orë që të presë, tha, unë dola nga teatri, edhe më hapi kratë, tha. Ti, tha, me atë rol, regulove familjen time. Ajo gruja, ja mund, tha, që ke bërë ti, tha. U preka shumë, përqafuam njëra tjetërën dhe ika në shtëpi me i knajqësi, arti interesant, sa gjë e bukur është arti, emancipon njeriun, emancipon shoqërinë. Arti thot dhe të vërtetat të cilat ne i dimë, ka një mesazh të fuqishëm njerëzor. E të mërshme, si erdhi kështu? Uj, nuk i ka ndodhur asnjëherë. E mira, unë nuk isha as vajzë në shtëpi. Shiqyr që mu ndodhë kjo komshie. Dhe u detyruar me sallon këtu, doktor. Koka i di jesh furë. Pinde as pinde uj. Le të kujtojmë dhe disa rolet të tjera, por shumë unë tek rethi i kujtesës. Rreth kujtesës dhe aty kam një rol të dytë. Që janë filmat të rëndë. Roli dorës dytë është dhe aty një kujtesë për kunatën e vetë. Ana njërzore, më thënë dashurinë në familje të fisit, po dhe si grua, si femër, më thënë. Shumë mirë. Që mirë zeza, doktor. Ju knaqin që e bretë poshtë e larë rrugën në atë gjendje? Mardhënjen me regjizorët, si e ke patur? Se regjizori është ai që nxjerr më të mirën tek ti, apo jo? Gjëja më e bukur e artistit është mardhënjet që krijojnë me regjizorin. Sepse është vepra artistike, skenari ose drama, po mardhënjet e regjizorit me aktorin kanë shumë rëndësi. Sigurisht kryesorja është regjizori, ai është vullteksi i shfaqjes ose i filmit, po mardhënjet që krijon me aktorin është e pa mundur që të mos të jenë të bukura, të mira. Ka raste që edhe aktori bie një propozim edhe e pranon regjizorin, dhe thënë, bashkëpunimi e ishti përbashkët, me sugjerimet janë të përbashkëta. Zonja Margarita, ju tha që ishte një kohë shumë e mirë për artistët, po ishte një moment po ashtu ku Shqipëria ishte mbyllur. Kishit kuriozitet ju të deportonit në kineman jashtë, të bëje një rol ndërkombëtar? Apo shikoje filma nga Europa, filma që vinin nga jashtë? Pra ku i merri ato pikat e referencës, cilat ishin ëndrat e fshehura mbase? Sigurisht kemi parë, vonë kemi marrë televizor, me thënë drejtën, kemi parë dhe filma jashtë, por unë nuk e di, merri dhe me jetë si fati prapë, po të them, po gjithmonë merri dhe fati. Vinë dy regjizor grekë, edhe do bëri një film
miru pafshim, këtu nuk ardhur akoma, dhe kërkonin një aktore, një nën, se rolet e tjera i kishin vendosur në Greqi. Edhe me panë dhe mua aty në teatr, me bërë një fotografi dhe një dialog të vogël. Isha nëna e tre djemë e refugjatë. Partner kisha Kadri Roshin, babajnë e djemëret. Gjeruam aty me aktorët grekë dhe filmi doli mirë dhe mori pjesë në festivalin e Selanikut dhe mori çmim të parë. Në dhanë çmimi i lartë i festivalit e dy me Kadriun. Filmi u pritë shumë mirë. Në basë atë filmi pasaj, unë me heci fati në Greqi, kam luetur Elektrën e Sofokliut me regjizorën madhë grekë Dimitër Mavriqo dhe aktoren e madhe Karofilia Karabeti. Pata një lavdërim shumë të bukur nga kritika greke, që aktoria madhe foli pa fjalë. Pastaj erdhi një rol i madh i bukur, si ç'është Trojanet, e vuri erdhi këtu në Tiranë, e vuri Vangeli Theodoropoulos. Dhe nuk e besoja që do arrindja koha një të luja unë antikitetin, dhe teatri jonë e preku antikitetin, e vuri. Kjo është vdekja jote, vdekja jote. Më lejo të thomë o njëri shëmtuar se ti e njëri u më i bukur. Lanë të mirë, Klea. Në fakt, u preka pak më herët kur po më flisnit për rolin e dimrit fundit, sepse të reguat në bështetjen e madhe që bashkëshorti ju ka dhënë. A ishte vështirë për ju një aktore, një yll i skenës shqiptare, të mundet që të ruaj e balancat në familje? Diku që donë, apo jo? Ishte vërtet kjo. Ishte vërtet, për unë kam pas i bashkëshort që vidi nga i familje mrekullueshme Tiranës e i familje flisnike, a i vet ishë artist, ishë këngtar, ishë aktor, dhe kuptoni mirë njëri tjetërin. Djali juaj, Ndriçim Xhepa, zgjodhi të njëjtën rrugë, të njëjtën karrierë, aktrimin. Ishë dakord me këtë vendim të ti, apo duke ditur jetën e vështirë të një aktori, aktoreje ju, bëtë pak kundërshti në fillim? Nuk më ka shkuar ndër mend dhe se njëri nga dje mund të bësh artist. A i doli vetë, duke qenë Gjimnazit që Malstafa, që atëhere Tirana, gjimnazit bënje festivale. Sepse prindi profesionin e vekur e di ato emocionit, je di të metat, vojtjet, mundimit, nuk ja ushqen. Por ama dhe nuk e pengon kur fëmija ka diku dëshirë për një dek tjetër. Kjo është dhe knajsia e prinderve, zdo prinder, në zdo profesion që merë. Kryesoria është gëzimi madhë që fëmijë dalin jetë, bënë Zotë vetë vetës. Zonja Margarita, e ndjeni vetën të realizuar 100% në këtë mosh që mund të keni luksin të bëni dhe bilanca? E, sa bilancën. 90 vjetë dashura ime, bilanca është, ju a thash, është e madhe, është e bukur, është e dhimshme, është e lodhshme, por lumë kushle, kujtimet bukra, lumë kushla embrin, vlerat, jo vetëm për vete dhe familjen, por mbi të gjitha rolet që kam bërë arti në përgjësi kinematografi dhe teatri, emancipon shoqërin nga erdhëm neve, është një mesaj i bukur, i fuqishëm, që është një dhurat, do të thoja, që çdo artist është gjë e bukur që e ka. Në fillim të intervistës përmendët shumë kolegë që për fatë keqë nuk janë më, kanë ndruar jetë. Por këtë dhe kolegë, si për shumë Bulltinka Kurti, që jeton, edhe ajo me ato dilemat e veta, që thotë unë e mbaj gjithmonë derën hapur, a komunikon me të? Shumë, ne jemi shumë të afërta, shumë shoqe, bashkëpunojmë bashkë, në turne shkojmë bashkë, në festivale, dhe atë ditë në ditëlindja, i thash Tinka, unë thash dhe aktoria mrekullueshme Tinka Kurti, thash e kemi fillu arti në moshë shumë të re. Edhe kemi punu një jetë të tërë, ajo, aty jemi pak me madhë se unë, pa aty jemi. Po, i thash Tink, shumë po rojmë. Po, tha, po deshe ti Margarit, hi kur dush, po unë e ka marka dalë, ka dalë, tha.
Ndoshta do trokasi deret, do t'gjerojmë dhe në i film tjetër. Me zi po ju presim. Kur kaloni në rrugë, kur uleni në një restorant për të ngërën diçka, kur pini një kafe, të gjithë këta njërës ju rëthojnë me kaq dashuri, qëfar ndjesie ju shkakton? Po, zhje bukur, zhje madhe. Se në drejtër të gjirua kote fund, vitet e fund, para një vitet gjusëm, gjirova një film Bolero në vilën e plejqve, ndoshta e keni e parë. Po. Është një skenar marrë nga motivet e shkrimtarit mrekullueshëm Fatos Kongolit. Është raporti midis brezave me regjisor Spartak Veçanin, që u punu me aq dashuri me partner të mrekullueshëm të mirin Robert Ndrenika. Edhe pata kënaqësi këto kote fundi që gjirum dhe këtë film. Edhe kur hyshim këshu në për restorante këto, da kujtojnë dhe me fjalët e filmit, ose një përshëndetje, një falendrim të madh për këtë rol ose për atë rol. A ka diçka që kur e mendon sot doje ta bëje ndryshe, apo a ka diçka që doje ta bëje dhe s'të zhdon mundësia ta bësh? Po jeta ime un jam e gëzuar, jam e lumtur me bashortin të mrekullueshëm që kisha, me tre djemë të mirë, njëri më i mirë se tjetri që më kanë lumturuar, më kanë mbushur shpirtin. Më tepër gëzohem për ata sa për veten time. Kjo është ajo gëzimi i nënave të pambarim, gjë më e bukur. Me të cilët jetoni shumë pranë, apo jo? Po jemi bashkë. Jeni në një pallat. Bashkë jam me djemët. Çfarë do t'i thuash publikut tënd që të do shumë? Faleminderit për mirënjohën, për durtrokitjet, për përshëndetjet. Kurdo që shkoj, edhe pa folë me një busqeshje, ato më falenderojnë. Jam borxhlije, si thuash, aktori mbetet gjithmonë borxhlije për t'i kënaqur edhe akoma dhe më shumë. Brenda mundësive të unë jam munduar që të bëj më të bukur, më të mirën. Edhe ato sikur më kanë shpërblyer me atë respektin e tyre, me busqeshjen e tyre. Bile nuk e harroj një katundar, një fshatar, kur i thash më jep 2 kile molla, i kishe kokën ullur, edhe i ngriti kokën dhe më pa, o, kush që ka tha, bëj dhe një film tjetër se t'ka shumë i, e tha. Kemi ndo një gjë në horizont? Këtë drejti. Besoj se po. E mua nuk më ngele gjë tjetër vetë se t'ju uroj jetë gjatë në skenë, jo vetëm jetë gjatë me gjithë mishë dhe shë mirë si tuaj. Dhe sigurisht e shënjua me përmendëm në fillim dashurinë të ndë për poezinë, bashkë kemi takuar dhe më herët kemi folur për poezinë. Unë doja që për kënaqësit publikut të nadhuroje disa emocione me një poezi për të mbyllur kështu. Në breg të detit jam ulur ri dhe vjen një val, një mall në gji. O val e bukur, o kaltërsi, mallin e ëndërt çma zgjove ti, për një të njohur, për një mik, shumë e desha, me gjithë shpirt. E mban mend val, na pej dikur, po zbëre zë, ike pa zhur. Lejt si mërmërim, o vale kaltër, o malle im. Në zhdet ke umbur, në qo jan. Po unë të ndjej ka që pran, të lejt të emël si fëshfërim, tretur të këputhja e miku tim.